Një anketë e Këshillit të Bashkëpunimit Rajonale ajournuar në barometrin e Ballkanit 2021 tregoi se 39% e familjeve në Shqipëri nuk e përballonin ekonomikisht një javë pushime në vit. Kosova ishte e vetmja në rajon që kishte përqindjen më të ulët të familjeve, vetëm 11% e tyre që nuk mund të përballonin pushime një javë në vit. Revista Monitor shkruan se në Ballkan, shumica dërmuese pjesëmarrësve në anketë nuk e din nëse do të shkojnë me pushime, 69% e tyre, pak më pak se 1/3 e qytetarve, 31%, që tashmë kanë planifikuar udhimin e tyre për vitin 2021. Numri më i madh i pjesëmarrësve të cilët nuk janë të sigurt nëse do të shkojnë me pushime gjatë vitit 2021 janë në Serbi me 88% e më pas në Shqipëri me 84%, ndërsa në anën tjetër të medaljes qëndron Kosova, e cila ka regjistruar numrin më të ulët të anketuarve që nuk e dinë nëse do të shkojnë me pushime këtë vit, duke arritur kështu në 30% të gjithë popullsisë së saj. Kosova gjithashtu ka përqindjen më të madhe të individëve që planifikojnë të vizitojnë qytete të reja, 30%, dhe qytetarve që kanë planifikuar të bëjnë një udhtim aventure me 20%.